Po, zoti Ismail, edhe një pyetje të fundit. Përveçisht, pavarësisht çështjeve që ju sapo listuat dhe pikpyetjet për to, ju besoni në tërësi në SPAK? Unë jam nga ata që besoj. Madje besoj që 90% e tyre nuk kontrollohen nga pushteti. Mendoj që pas SPAK-ut nuk është Edi Rama, pas SPAK-ut është Washingtoni. Madje një nga arsyet e forta që unë besoj këtë është sepse edhe vetë ata që janë në akuzë, 2 vjet akuzonin jurikimin edhe SBA-n për ndikim në reformën drejtësi, tani që janë në akuzë, akuzojnë SPAK-un si beg e Partisë Socialiste. Në fakt, është e kundërta. Unë mendoj që SPAK-u është një deg e Shteteve të Bashkuara të Amerikës, pa dyshim që ka ndikime, mund të ketë ndikime edhe politike në individ të caktuar, sepse ne jemi një shtet shumë i vogël. Ne njohim të gjithë njëri tjetrin, jemi komshi, pim kafe me njëri tjetrin, kemi kushërinë të lidhur, të punësuar, andej këtej, dhe gjithmonë dalim të njohur me njëri tjetrin, nga ndikimet, madje këto janë, nuk mund të quhen dhe ndikime politike, ndonjëherë janë ndikime njerëzore. Mendoj që gjithmonë do ketë ndikime në një vend si Shqipëria, ku çdo gjë funksionon, i them fash, ke një mik për këtë, thuaj një fjalë atij. Pra, ka një lloj klientelizmi të jashtëzakonshëm dhe nepotizmi, dhe në këtë kontekst do të thoja që kryesisht SPAK-u është një degë SBA-s e financuar, e mbështetur, e motivuar, e inkurajuar qartazi dhe hapur nga Washingtoni. Unë nuk mendoj që të paktën këtë herë mund të ketë një ndikim politik të drejtë për drejtë. Shpresoj që mos jenë një anshëm, të kenë kurajën të shkojnë të gjdo kush, të kmajat e larta, përfshi dhe kryeministrin, përfshi dhe gjdo kënd tjetër, pse jo, ashtu si që ndodhë në shumë vend të tjera. Ndonjëherë më mirë çështjet të sqarohen penalisht dhe gjyqësisht, se sa tjenë objekti akuzave në media dhe i thashëthemeve të bareve dhe lokaleve të Shqipërisë.